Ushqimet që duhet të konsumoni për të jetuar 100 vjeç. Ushqimet që duhet të konsumoni për të jetuar 100 vjeç janë: arrat, janë shumë të shëndetshme dhe të mbushura me mikroelementë të cilët ndihmojnë në mirë funksionimin e trurit dhe të trupit tuaj. Hani të paktën gjysmë filxhani arra të grimcuara në ditë. Limoni. Limonët janë një ushqim i mirë për të konsumuar kur keni mangësi të vitaminës C. Ngrënia e tyre ndihmon në shkatrimin e qelizave kanceroze dhe kurimin e shumë sëmundjeve të ndryshme, sidomos gripin. Brokoli. Brokoli është një burim i përkryer i vitaminës K, e cila ndihmon në forcimin e kockave dhe rritjen e rezistencës së sistemit imunitar. Sigurohuni që ta gatuani atë në mënyrën e duhur. Fasulet. Fasulet renditen tek perimet më të shëndetshme. Konsumimi i tyre i shpejtë bën të mundur rregullimin e sistemit tretës, pasi ato përbëhen nga fibra të veçanta, shumë të dobishme për trupin ton. Çokolata e zezë. Mos konsumoni çokolata me shi apo të mbushura me rush të thatë ose lajthi brenda. Hani vetëm çokolatë zezë, pasi shumë nga elementët më të nevojshëm nga të cilat trupi ushqehet gjenden në bimën e kakaos. Domatet. Lloje të ndryshme domatesh ndihmojnë në luftimin e qelizave kanceroze. Gjithashtu, ato janë një përbërës thelbësor në pasurimin dhe qarkullimin e normalizuar të gjakut. Çdo person duhet që të konsumojë të paktën një domate të madhe në javë. Hudhrat. Nëse nuk konsumoni hudhër të freskët në mënyrë të rregullt, jeni gjithmonë në rrezik. Hudhra ndihmon që të eliminoni të gjithë mikroorganizmat e dëmshëm dhe të mbaj trupin e pastër nga toksinat. Gjithashtu forcon sistemin imunitar. Spinaqi. Konsumimi i spinaqit në gatim apo sallatra të ndryshme ndihmon në përmirësimin e shikimit dhe shëndetin të grat. Kjo ndodh për shkak se kjo perime përbëhet nga një element që quhet lutein, i cili ndihmon dhe në aftësinë riprodhuese tek femrat. Vaj ullirit. Vaj ullirit është një prej vajrave më të shëndetshëm që ekzistojnë. Ai është i ngopur me elementë të cilët janë faktor thelbësor në pasjen e një shëndeti të qëndrueshëm. Sigurohuni që vaj ullirit të jetë pjesë e përditshmërisë dhe dietës tuaj. Mos harroni, më i miri është vaj ekstra i virgjër. Vezët. Të bardhat e vezëve janë të mbushura me proteina. Të verdhat, sipas legjendave urbane, janë të dëmshme për shëndetin. Megjithatë, studimet tregojnë se ngrënia e vezëve në mënyrë të plot është shumë herë më e shëndetshme sesa ato të konsumohen pjesërisht.